ndoshta në studio ne mund bënim gjëra që na pëlqente në më tepër në formalizëm. Domthonë artet moderne, që quajmë artet moderne, domthonë 1850-70-ta dhe këtej artet moderne, modernizmi, domthonë, ne ishim kontakt, po libër në bibliotekë nuk gjej. Mund kishim variacione për të parë me pedagog, me ndonjë njerëz që kishte që ishte, domethënë, në shkallë kulturimi të tillë që mund të blinte një libër anë, po ai është në rrezik për ta sjellë këtu, për të na e treguar ne. Ne gjenim mundësinë të fotografonim libra të cilët ishin ndaluar, autorët modern. Për shembull Rodeni nuk paraqitej, nuk figuronte, por Rodeni është domun ta vdekur 1919, domethënë një autor i realizmit kritik, impresionist. Domthonë edhe lejoj dhe nuk lejoj, lejoj në sall, lejoj të arshive me pedagog, domthonë kufizime të tilla. Ndërsa nuk kishe drejt, pa domthonë ti nuk shifje dot një autor modern, jo të punoje në ndikimin e atyre, ishe absurde, me atë ishte agitacione propagandë, 8-10 vjetë burë. Dhe këte e kam provu, disa autore e kam provu, e disa në hila, e tjerë, që Maj men një tjeles pak ditë për para, po të regoja një nga autorët modern, ke të Van Gogh-u, ka një autoportret jeshil, shumë, po e ka më në dritë. Edhe një nga këta piktore që u dënua, për shumë, kishte një plak jeshil e egër fare, a i bëri burë. Mi po, ajo një, Jusuf Sulovari, ndjeri, ju ndalu krimtaria për ja 10 vjetë. Pse? Sepse kishte një ngjyra e Jusufit ishte shumë potente. Ngjante çik me Meksikën, diçka ne. Ne po dhe shumë autor tjerë, vaj me një tjetër një autor filmi këtu në Elbasan ku bë ajo rrugicat kërkonin diell, një film i tillë dhe piktori kishte bën një ekspozitë këtu te një mapo që ka qenë godinë e vjetër. Dhe komisioni i kohës, një kritike fort, që më gëti që sa pasoj është kishtë, po të veprat e tuja, si mas kritikës, të veprat e tuja s'ka asgjë realiste. Dhe ishte burg hapu, se erdhë. Ishim të rënda këto, për kohën dhe këto ishim sim për tjerët. Ne po edukoheshi me i fërë. Po drejt një formalizmi, për shumë, mund të bëje në qeramik. Qeramika vetë si material, si teknik, lejon të aplikosh me formën, të luash. Dhe të qeramika ne bënim në i gjë këshu, po jo në tendencë për të ka përzyër kufit, asnjëherë, sepse nuk ishim ndërgjeshëm që nuk do bëje gjë vetëm se do dhunohesh vetëm.